Parashikimi i motit për ditën e sotme: si do të luhaten temperaturat. Masat ajrore me origjinë veri-perëndimore do të vijojnë ndikimin e tyre në territorin shqiptar, duke bërë që deri në mesditë pjesa më e madhe e territorit të mbizotërojë nga intervale kthjellime. Më të theksuara do të jenë përgjatë vijës bregdetare, ndërsa përgjatë pasdites pritet zhvillimi i vranësirave, duke gjeneruar shira në zonat malore dhe pjesërisht zonat e ulëta, duke lënë zonat bregdetare pa reshje. Temperaturat e ajrit do të qëndrojnë konstante në vlerat minimale, por ulen sërish vlerat maksimume, duke u luhatur nga 6 gradë Celsius, vlera shënuar në zonat veri-lindore, deri në 25 gradë Celsius, më e larta në bregdetin e Jonit. Era do të fryjë lehtë paradite, por deri mesatare përgjatë pasdites, me shpejtësi 35 km në orë nga drejtimi veri perëndimor. Për pasojë, në brigjet detare do të krijohet dallgëzimi dy ballë.